opinion është që presidenti i Francës, Emmanuel Macron, nuk do të ndryshojë qëndrimin e tij lidhur me hapjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. Është lajm i momentit të fundit? Është lajm i momentit, është konfirmimi që ka marrë Enkas për ju, sepse doja të sigurohesha 100%. Je sigur 100% për burimin? Po, jam e sigurt për burimin. Pra është konfirmim zyrtar. Atëherë konfirmim zyrtar nga Brukseli, Elisa Zyka, një konfirmim zyrtar nga Brukseli, konfirmon që presidenti francez Emmanuel Macron nuk do të pranojë hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Siç e sqarova, Macron e ka në princip dhe nuk i ka hyrë vlerësimit të performancës vendeve, edhe pse ka qenë kritik për Shqipërinë. Zyka, një pyetje, përveç Francës që e kanë princip, përveç Hollandës e cila ka qenë shumë e hashpër edhe në parlament, madje ka votuar rikthimin e vizave me Shqipërinë, pavarësisht se Komisioni Evropian nuk ja pranoi. Kush janë vendet e tjera që janë skeptike ndaj Shqipërisë dhe cilat janë arsyet? Danimarka, e cila ka insistuar për të ndarë vendimarrjen për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë, pasi sipas saj mund të kishte një mundësi për t'i dhënë dritë jeshile Maqedonisë së Veriut, por Shqipëria nuk ka plotësuar kriteret dhe përderisa kriteret nuk janë plotësuar, sidomos ato lidhur me forcimin e shtetit ligjor, me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, atëherë Danimarka qëndron me të vërtetë kundër. Ndërkohë edhe Spanjën e kemi patur skeptike, sepse edhe ajo ka patur një ndikim të drejtë për drejtë, le të themi, të grupeve kriminale shqiptare, sidomos me trafikun e drogës kohët e fundit, dhe e kanë ndjerë këtë. Po një material konfidencial thoshte që tregu i drogës Barcelonës po dominohet gjithmonë më shumë nga shqiptarët dhe problemi kryesor nuk është dominimi shqiptarëve, por fakti që parat dhe pasurinë e tyre ata e ruajnë në Shqipëri, gjë që e bën të pamundur ndërhyrjen e policisë spanjolle për kapur. Po, pra Spanja për krimin e organizuar, Danimarka për krimin e organizuar, ndërkohë që të dy vendet janë okej për Maqedoninë. Të dy vendet janë pothuajse okej për Maqedoninë, do me thënë nuk do të kishin vënë veto nëse Franca dhe Hollanda do të kishin thënë dhe ato po. Nuk do ta kishin bllokuar vendimin. Por unë do doja të isha më nuancuar se ty lidhur me kundërshtimin në parim të Francës. Nuk ka të bëjë vetëm me kundërshtimin në parim për procesin e zgjerimit, i cili duhet të ndryshojë metodologjinë e saj. Ka një kundërshtim, siç e the në fillim dhe ke të drejtë, për performancën. Kam, do merrem mbrapa, po. Për çështjen e refugjatëve të azilit. Jo, qeveria franceze më ka thënë shprehnisht, ne kemi qenë në Shqipëri, e kemi vizituar, kemi folur me të gjitha palët, i dim shumë mirë se çfarë ndodhi, i dim shumë mirë që reforma e drejtësisë nuk zbatohet ende, duhet që gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë të jenë. E dim shumë mirë që kokat e trafikut të kokainës dhe heroinës nuk janë kapur vetëm ushtarët e vogël, dhe e dim shumë mirë që korrupsioni është shtrirë në të gjithë vendin. Pra, më kanë thënë qartësisht. Edhe këto kanë qenë deklarata zyrtare të ardhura nga qeveria franceze? Të cilët më kanë thënë mua, janë zyrtar, janë të qeverisë. Po pra zyrtar të qeverisë flas, po. Zyrtar të qeverisë, dhe më kanë thënë, pra, nuk mund të themi që qielli është blu në Shqipëri kur ai është gri. Unë thash që Franca nuk ka bërë komente sot për performancën, sepse ka bllokuar dhe Maqedoninë, e cila për të gjitha vendet e ka marrë okejin e saj. Por kjo qëndron, pra, do me thënë qëndron, pas parimit të parë që është ndryshimi metodologjisë së gjithë procesit të antarësimit për ta bërë atë... Ndërkohë, për Shqipërinë ka dhe vrejtje konkrete për performancën e saj në qeverisje. Pikërisht, që ka të bëjmë me këto kritere që unë sapo i përmonda. Ndërkohë, ju sapo konfirmuat që Macron ka refuzuar dhe në darkën e fundit të gjitha tentativat për ta bindur që t'japi një okej në parim për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Blendi, mesazhi i fundit që më ka ardhur është që presidenti i Francës, Emmanuel Macron, nuk do të ndryshojë qëndrimin e tij. A ka pasur një tentativë për ta bindur Macronin, siç ishte tentativa e presidencës finlandeze për ta ndarë Maqedoninë nga Shqipëria, pa për të dhënë një po Maqedonisë dhe një jo, dhe për këtë sërish ka qenë i prerë Macron? Ka qenë i prerë sepse ai është të arsyeshme që të dyja vendet nuk duhet të ndahen. Pra nuk duhet të jepet një dritë jeshile vetëm për Maqedoninë e Veriut dhe të ndahet nga Shqipëria. Në këtë ka qenë po ashtu i qartë dhe këtu mbështet Boshtin gjerman. Bundestagu po ashtu ka dashur që të dyja vendet të trajtohen njëkohësisht, të mund të jepet një dritë jeshile për Maqedoninë e Veriut dhe një po, siç e quani ju, e kushtëzuar, po unë e quaj kushtëzim para hapjes së negociatave, lidhur me Shqipërinë. Pra këto janë qëndrime që nuk ndryshojnë, në çfarë pritet tani të ndodh pas kësaj? Do ketë diskutime, do ketë ende tentativa, një vëmendje e madhe i kushtohet inkursionit të Turqisë në Siri. Jo, këtë e di, e kam fjalën vetëm për Shqipërinë. E di inkursionin në Siri, di dhe problemet që ka der me buxhetin dhe edhe me autoritetin e komisionit.
por kam një pyetje, nëse Franca ka një jo për arsye të procesit, po quajmë reformimit të zgjerimit të Bashkimit Evropian, sa mund zgjas ky diskutim se si do reformohet? Ky mund zgjas me vite dhe ne të mbetemi në pritje. Është pyetje me shumë vënd, sepse në fakt presidenti francez, vetë qëndrimi zyrtar i qeverisë franceze bën të kuptohet që ka një ftesë për Komisionin Evropian për të propozuar disa masa të para në mars të vitit 2020. Dhe në këtë rast priten këto masa para se të jepet drita e shile për Maqedoninë e Veriut edhe për Shqipërinë. Kështu që duhet kaluar kjo fazë, por doja të theksoja edhe një tjetër dimension, Blendi, që ndoshta ju nuk e keni theksuar ende, është që Macron para zgjedhjeve të komunave dhe të departamenteve në Francë nuk do kurrësi që t'japi një sinjal që ne do hapim negociatat me Shqipërinë. Ose ka shumë intereson francezëve hapja negociatave me Shqipërinë? Sepse një pjesë e madhe e forcave politike konsiderojnë, sidomos ato populiste, konsiderojnë që do të ishte me të vërtet një sinjal shumë i dëmshëm që ne t'i dërgojmë Bashkimit Evropian, qytetarëve francezë, me problemet e mëdha të azilkërkuesve që ka patur në Francë, por edhe me performancën reale të Shqipërisë, që ne të dërgojmë një mesazh që ne tani jemi gati të hapim negociatat me Shqipërinë. Erisa, kam dhe një pyetje tjetër që lidhet me Francën. Macron ka deklaruar, siç e pa dhe siç do ta nxjerrë dhe më pas, që shqiptarët janë të dytët në Francë për kërkimin e azilit, sfigurojnë në nivelet më të larta po ashtu në Gjermani dhe në Itali, për arsye të dytët mbas venezuelianëve. Për çfarë arsye ky numër shqiptarëve është rritur kaq shumë dhe pse në Francë? Në Francë nuk ka asnjë emigracion të ngritur të konsoliduar shqiptar. I ka ligjet më liberale Franca, cila është arsyeja? Arsyeja kryesore sepse është bërë në një lloj le të themi, aty përqendrohen të gjithë trafiqet, sepse ato që duan të kalojnë në Britaninë e Madhe, për shembull, kalojnë nga Franca. Dhe prandaj Franca merr këtu një vend prioritar. Po pse kërkojnë azil shqiptarët në Francë? Se kërkojnë azil shqiptarët kërkojnë edhe në Belgjikë, edhe në Gjermani, edhe në Hollandë, edhe në Francë. Në me thënë, kjo nuk është gjë e çuditshme, por shumica e tyre e përdor Francën si një vend pritës në mënyrë që të kalojnë më vonë në Britaninë e Madhe. Pra shumica e azilkërkuesve shqiptar nuk kanë synim kryesor qëndrimin në Francë dhe të kërkojnë azil në Francë, po atë kanë thjesht në një lloj, do të thënë, periudhe pritje për të kaluar më vonë në Britaninë e Madhe. Kam dhe një pyetje të fundit, dëgjova kryeministrin francez, por dhe burime që ne kemi pasur në Paris thonë që Franca ka një lloj skepticizmi dhe për lëvizjen e lirë shqiptarëve, që do thotë mund të rishikojë dhe idenë e rivënies vizave për shqiptarët, pikërisht për arsye të azilit dhe arsye tjera. Qëndron? Jo, Franca nuk ka bërë deri tani dhe këtu unë kam saktësuar edhe me qeverinë franceze, edhe me Komisionin Evropian. Nuk ka akoma një kërkesë në këtë drejtim. Për të pezulluar lëvizjen e lirë, për të aktivizuar mekanizmin e pezullimit të lëvizjes së lirë, dhe Komisioni Evropian për momentin nuk ka asnjë lloj vullneti që të rikthejë vizat për shqiptarë. Dhe duhet të thënë që kjo me të vërtetë përjashtohet. Por komisioneri Inshallah, mos fol me siguri se atë po thoja, për migracione dhe punët e brendshme, si edhe për qytetarin Dimitris Avramopoulos, kur unë kam shtruar pyetjen që jeni 100% të sigurt që ju nuk do ta aktivizoni këtë mekanizëm nëse Franca e bën një kërkesë të tillë pas Hollandës, të cilët ju e refuzuat, ai më ka thënë nuk ka 100% siguri për asgjë në jetë dhe as. Pra ja ku e the, nuk ka siguri. Dhe pyetja e fundit, vjet Rama deklaroi që i hapëm negociatat, pra që u mor vendimi që të hapen pa kushte në qershor. Tani jemi në tetor, jo në qershor, s'u hapën as tetor. Çfarë ka ndodhur? Ishte propagandë e Ramës apo e gënjyen dhe Ramën? Ishte naiv? Tërësisht propagandë, dhe unë t'ju them edhe tërësisht propagandë. Tërësisht propagandë, sepse që në fillim të vitit ka qenë e qartë nuk do kishte asnjë lloj tolerimi nga Hollanda, nga Franca, nga Danimarka mbi reformat në Shqipëri. Këto nuk konsiderohen reale, të prekshme, rezultative, të mjaftueshme, dhe këtë e thonë Dhe pika kryesore mbetet krimi organizuar dhe trafiku i narkotikëve apo jo? Pa diskutim, sepse ajo që ndodh në disa shtete anëtare është që gjithë trafiku, siç e theksova me të drejtë për Spanjën, trafiku që bëhet, gjithë trafiku i qenieve njerëzore, i drogës, nga ai trafik personat kthehen në Shqipëri dhe nuk dënohen. Janë të lirë aty, është një lloj parazi Shqipëria për ta. Shqipëri ken disko. Me shampanjë, me fishek zjarre, me makina luksi. Ky është një problem dhe prandaj Biles, në diskot e Tiranës i njohin edhe me zona, djemtë e Brukselit, djemtë e Amsterdamit,
janë të ndarë sipas zonave gjeografike, dhe pastaj ne kërkojmë antarësimin. Dhe një gjë të vogël sa për humor në fund, mua dje më thanë që ishte shumë të impresionuar nga veshja e kryeministrit tonë, i cili... Me brekushe ishte? Unë nuk e kam vënë re, sepse për ne nuk është lajm, po këtu ishte lajm. Ne duhet të integrojmë shqiptarët, jo kryeministrin. Kështë problemi, le ta pëlqejmë veshjen, faleminderit Erisa atere. Edhe njerë, konfirmim zyrtar, ju ka ardhur, presidenti francez, pak minuta më parë, e ka refuzuar përfundimisht